Si që shifni këtë studio, po i thomë muzee, nuk o krejt muzee, po është pak moderne, e kena nërtue me djerës, e me rujt gjonat etnografike, gjonat e vjetra se ndreshdukes, i kena bashkue, ne i kanë dhurue, ne i kanë gjithë, du më thanë, jena munu me bojnë një diçka përbashtu. Kja është e vetëmja qifteli muzee, që ka shumë vite, e ruhet këto për me të regu se si ka kanë mjeshtëria e qiftelijave në atë kohë, për në kanë shumë profesionale. Me rritit në asaj kohët, kjo ka kanë një gja shumë me bleve. Kjo është një kungull bimur, bëhet një vjeqarë dhe në vjeshtë thahet, e regjet e konservohet dhe ajde fara që ka mërën e mishit që ka mërën i hjeket me një gryse dveçantë, dhe përdoret kryesisht për ruajtjen e verave dhe për ruajtjen e bylmetit. Kjo është një konar i kemë bastane, përshore, që është përdor dhe në hymjen e demokracisë, kjo tip konar është përdor. Objekt tjetër është kjo i brik i bëhen prej dronit, kjo e ruajt një jashtë zakonisht mirë rakin. Sire, kjo ka dhe një shenim këtu. Sa t'jen jeta, sa t'jen moti, dje me burra rritë shoshin e pëllë se kjo kane. Kjo është një shpatë originale, nuk është lojnash, ma kanë balurat, dhe mund në me po. Model i kazanave me pjekra ki është kjo kazan. Ky është shumë i vogël, por model është. Këtu është kerbulli që hedhet ujë, ftohet avulli. Ky zihen rakia, deli këto çepi i rakis, është i veçantë. Tu i bjen kafja, është shumë i vjetër, mëllët ishto. E bluën kafe. Dhe kafja bjen këto. Kusi për me zihe darkën, o varë në vargoj kjo. Kjo 200 vjeçare. Kjo është shumë i vjetër dhe vin ty zgjat të peshat. Kur bje njona dhe në fund, kjo i knallt ule tjetra dhe në gjdo orë ka një kumbon që bënë dang. Aja është objekti cilit venosen shkullajat. Hekuri dhe masha me dhvan prushin, me një zduhone, me ashtu. Kjo është shkullaja me shprish drungte me ashtu. Janë objekte zjarit të. Kjo është një tull që bënë me numër sërit. I herën disa vjetë, i herën pas vetë më shkjo shagatim, kur hapet porta e Vatikanit, ashtë një porta mërë, edhe mëllet me tulla që i prëllon apo stafat me numër, ashtë vetëm një fabrikë, që i prëllon edhe jashtë në Firenze, janë gjitha me numër shëri. Aj punëtori që i punën në atë fabrikë, ashtë 20 disa vjetë ceramiket, ma ku asiguru dhe ma ku apromua për i Firenze, që uët Petrit Procka, e përshpjesë dhe i fandarë.